Kreu i prokurorisë e posaçme Arben Kraja zgjodhi të mos i komentoj gjatë deklaratat e kryeministrit Rama kundër SPAK. Ne punojmë me kazime dhe jo me deklarata politike, tha ai në një reagim të shkurtër për Report TV. Kraja sqaroi se Padia ndaj ishte kreu të këshillit të emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani është pushuar. Çështja e Padisë presidentin ndaj Ardian Dvorani të është pushuar kohë më parë dhe është lënë në fuqi dhe nga gjykata e apelit. Ky pronocim për Report TV ngjat një reagim të dytë të kryeministrit kundër SPAK. Nuk mjafton që SPAK-u të thot se pas ka pushuar qështjen, pasi faktikisht e mori peng gjykatën në fjalë pa asnjë arsye në bot, duke i shkruar praktikisht pas avazit armikut numër 1 të reformës në drejtësi, Ilir Metës. SPAK-u ka pasur, ka dhe do të ketë mbështetjen ton të palëkundur, por Shqipëria e shqiptarit meriton një drejtësi të drejtë. Me gjithë pushimin e çështjes dhe vlerësimin nga Darsi kampion të antikorrupsionit, presidenca ka mbulur në akuzën ndaj Dvoranit. Dvorani pengoj me çdo mjet ngritjen e gjykatës kushtetuese, duke falsifikuar, manipuluar e shkelur kushtetutën. Është e qartë se mbrojtja që jepet Dvoranit nga partia, është thirrje publike për organet e drejtësisë që të mos shkelin vijën e partisë në zbatimin e drejtësisë me regji, se përndryshe do ketë pasoja. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, pas ulmit të Ramës shihet një tjetër histori. Ku zoti Rama me urdhër të tij dëmtoi një aksion i cili kapte në flagrancë Ardian Dvoranin dhe shumë të tjerë në një aferë korruptive. Dhe ai e di shumë mirë që kjo gjë sado që të mundohet ta fshej apo ta prishë Edi Rama, nuk prishet sepse diku është. Ndërkohë rithemelimi shkon edhe më tej duke argumentuar se sulmi i Ramës nuk është i rastësishëm. Sulmi i tij është mesazh i koduar ndaj SPAK-ut, që prokuroria speciale të tërhiqet nga çështje që prekin drejt për së drejti Edi Ramën dhe njerëz shumë të afërt të tij. Dhe ndërkohë sulmon SPAK-un kur të gjithë presin arrestime brenda kabinetit qeveritar, do të thotë se ai kryeministër nuk e ka as pak hallin e drejtësisë.